Për te printimit se do të ndjek politikën që vendosë Amerikën të parën, presidenti zjedhur Donald Trump nuk ka dhënë detaje për politikën e jashtme të administratës e ti të arshme. Si pas raportimeve, bisetat e ti të para me udhëheqës ndërkombëtar pas fitores në zjedhje, tregon se ai synon të përmbush zëtimet për të dhënë fund shpejt konflikteve në lindjen e mesme dhe në Ukrainë. Lufta midis Izraelit dhe Hamasit në Gazë dhe agresioni rus në Ukrainë do të jenë objektivat e para të politikës e jashtme të Washingtonit kur Trump të rikthehet në shtëpinë e bardhë. Asgjë nuk do më pengojë që të mbaj premtimet e mia. Ne do ta bëjmë Amerikën të sigurt, të fortë, të begat, të fuqishme dhe të lirë përsëri, ka thënë Trump. Mandati i tij fillon më 20 janar, por ai tashmë ka folur me udhëheqës botëror, përfshirë kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe presidentin Ukrainas Zelensky. Moska mohon njoftimet e Trump se ka folur me presidentin rus Vladimir Putin. Ndërkohë, republikani bëri fushat duke zotuar të jepte fund luftërave. Analistët thonë se ai do të jap rezultate së shpejti. Trump nuk ka shpjeguar asnjëherë se si do të ndaloj luftrat, por shpesh kritikon ndihmat amerikane për miliarda dollarësh që shkojnë në Ukrainë. Një fund i shpejtë i luftës mund të nënkuptojë lëshime të mëdha nga Kievi, diçka që presidenti Zelensky thotë se nuk ka gjasa që të ndodhë. Me dërgimin e ushtarëve nga Korea e Veriut për të ndihmuar Moskën, lufta në Ukrainë mund të ketë implikime më të gjera gjeopolitike. Presidenti i zgjedhur Trump mund të merret gjithashtu me Izraelin, i cili duket i përqendruar në arritjen e qëllimeve maksimale dhe jo në një armpushim të mundshëm. Ne e shohim kërcënimin iranian të pranishëm në të gjithë elementet e tij dhe rrezikun që ai paraqet. Ne shohim gjithashtu mundësitë e mëdha që Izraeli ka bërë në fushën e paqes dhe zjerimit të tij, ka thënë kryeministri i Izraelit. Presidenti i zgjedhur Trump premtoi të jetë po ashtu i ashpër në tregti, veçanërisht kundër Kinës. Në mesazhin e urimit drejtuar Trump, presidenti kinez bëri thirrje për lidhje të qëndrueshme, të shëndetshme dhe të vazhdueshme midis dy shteteve. Trump premtoi gjithashtu se do të godas emigracionin, duke u zotuar se do të bëjë masivisht emigrantët që kanë hyrë në mënyrë të palishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.